Mirë, rikthyer në studio, ndryshe nga që kishte ndodhur 8 vjet më parë, kur Donald Trumpit ju dhe shkoj gjatë për të formuar stafin e ti, tashmë ai duket se është i përgatitur. Ndoshta dhe eksperienca e ti 4 vjet në shtëpinë e bardhë, 8 vitet në vazhdim dhe 4 vite në përpjekje të vazhdueshme për të rikthyer si president, e kanë ndihmuar atë për të kuptuar më mirë se kush mund të jenë bashkëpunëtorët e ti. Çfarë kërkon Amerika për të qenë e para, ashtu siç e ka edhe sloganin e vet Donald Trump. Ka surprizuar jo pak me disa prej zgjedhjeve që ka bërë, të cilat ne do t'i shohim në vim për të sjell edhe një përmbledhje të antarëve të parë të stafit, të cilët janë lançuar nga Donald Trump. Me mua në studio është kolegja Senka Meleqi për të parë një e nga një të përzgjedhurit e Trumpit për këtë mandat. Mirëseerdhe Senka. Përshëndetje Smeralda. E kishte besuar se do zgjidhej që i ka kaq gati emrat? Apo eksperienca e ndimon të bëj zgjedhje më të shpejta tashmë? Ndoshta eksperienca e parë, ndoshta jo në parë ka qenë disi më i pa përgatitur, ndoshta as vetë nuk e beson dhe që një ditë do të bëj presidenti i Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe më shumë i besoj kabinetit të tij për persona që do të ishin pjesë e qeverisjes 4 vjeçare. Por këtë vit, me sa duket, Donald Trump dhe kabineti i tij, padyshim, me sa duket kanë ardhur të përgatitur që të kenë një imazh tjetër përpara jo vetëm votuesve amerikanë që duhet të thënë e votuan më së shumti, por edhe përpara opinionit ndërkombëtar, duke qenë se edhe situatat janë disi më të ndryshme, situata gjeopolitike. Ndoshta edhe Donald Trump Alda është hera e fundit që ai do të kandidojë, do të jetë president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndoshta dëshiron që të lërë gjurmë apo të lërë një imazh krejt ndryshe nga ai që kishte 4 vite më parë dhe duhet të thënë edhe largimi i tij nuk është se ishte shumë i lavdishëm, sepse la dhe ai pati po ashtu shumë probleme me drejtësinë, probleme të shumta edhe me presidentin Joe Biden, por me sa duket ndoshta kërkon të përmirësoj disi imazhin e tij dhe të vendos një tjetër faqe në historinë e Donald Trump por dhe në historinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ka filluar Donald Trump të ketë ato vëmendjen që ai në fakt e dëshiron aq shumë, nëse vëmendja e parë ishte në momentin se kush do të ishte kryeu shtëpisë së bardhë, tashmë vëmendja është përqendruar se cilët do të jenë ata aleat që do ta shoqërojnë Donald Trump në 4 vitet e ardhshme të presidencës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Duhet të thonë që betimi presidentit nis në bëhet në datën 20 janar, atëherë kur do të bëhet edhe shkëmbimi i pushtetit me Joe Biden dhe më pas do të fillojë epoka e dytë e Donald Trump në krye të shtëpisë së bardhë. Kanë filluar shumë debatet, kanë filluar shumë analizat për personat apo për ata individ, për ato figura që Donald Trump po mendon të ketë afër në postet kryesore, në postet kyçe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Unë kam quajtur kush do ta bëjë Amerikën sërish të madhe, sepse është ky slogan i Donald Trump dhe kush do të jenë ata persona që do ndihmojnë Donald Trump ta bëjë pikërisht këtë slogan apo këtë ëndër të madhe të tij. Do ta nisja me J.D. Vance për ta rikthyer edhe një herë në vëmendje, edhe pse në këtë moment nuk është ai në qendër të vëmendjes sepse tashmë është i zgjedhur, do të jetë ai zëvendës presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. J.D. Vance, Esmeralda, në fillim nuk është se ka patur një raport shumë të mirë me presidentin, me Donald Trump, ka qenë ish demokrat, dhe më pas i konvertuar, një kritik shumë i ashpër i Donald Trump, por që u kthye në një mbështetës të fortë të tij dhe mori një nga pozicionet më të rëndësishme të presidencës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. J.D. Vance duke zëvendësuar kështu Kamala Harris. Do të jetë ai kreu i djathtë i Donald Trump gjatë këtyre 4 viteve. Të konvertuarit bëhen më katolik, më katolik se papa. Dhe janë të shumtë ata të cilët Donald Trump ka vendosur të ketë krati në kabinet. Në fakt, duke kujtuar këtu në disa nga deklaratat, komentet e J.D. Vance në atë kohë e ka quajtur Trump Hitleri i Amerikës, por me sa duket duke qenë komente thjesht për të marrë vëmendjen edhe J.D. Vance në atë kohë apo për të marrë dhe ai atë rolin e tij brenda politikës amerikane. J.D. Vance Smalda duhet theksuar se ka qenë kundër ndihmës për Ukrainës, paktën në fjalime që ka shfaqur gjatë fushatës, ndoshta një gjë e tillë do të ndryshojë gjatë këtij 4 vjeçari, por kjo mbetet për tu parë. Po ashtu J.D. Vance është shumë i ashpër për sa i përket politikave të imigracionit, një nga çështjet kryesore të fushatës presidenciale dhe nga pikat kyçe në fakt të Donald Trump, i cili ka premtuar se do ta luftojë me të gjithë forcën e tij emigracionin ilegal, ato të palishëm, dua ta riktheksoj sepse nuk dua të krijohen edhe problema
sepse kam emigrantë, nuk është ndaj kundër emigrantëve të lishëm, atyre që punojnë, atyre që paguajnë taksa. Donald Trump kërkon një politikë të ashpër ndaj emigrantëve të palishëm, atyre që kalojnë kufin në mënyrë të palishme dhe ndikojnë negativisht në fakt tek ata që paguajnë taksa në fund të ditës. Detajet kryesorë, mesa duket, janë meksikanët, meksikanët aty ku ai do të vazhdojë, ka vendosur të avijojë ndërtimin e murit të madh për të ndaluar kalimin e emigrantëve të palishëm. Gjidi Vens është 39 vjeç, edhe këtu unë jam munduar të sjell moshën e secilit prej antarëve të kabinetit për të parë pak a shumë edhe mesatarën e moshës të personave që ai ka zgjedhur të ketë pranë tij. Është veteran i korpusit të Marinës, është i diplomuar në shkencat juridike, bankier investimesh, është pashtu një autor i shumë librave dhe është babai i tre fëmijëve. Donald Trump ka shprehur në fakt edhe vlerësimin ndaj Gjidi Vens, jo vetëm gjatë fushatës, po ashtu e falenderoj edhe në momentin e parë, në fjalimin e parë, në momentin kur u shpalla, apo në momentin kur morë vesh rezultati i zgjedhjeve. Gjidi Vens do tjetë një nga figurat kryesore, ndoshta do të shojmë nëse do të zgjedhë ai profilin e ullot që kishte Kamala Harris gjatë këtyre 4 viteve, apo do tjetë ai zëri më i fuqishëm i presidencës Donald Trump. Kjo mbetet për të parë. Për të përgatitur për 4 vitet e ardhshme. Ndoshta her pas herës më ka patur edhe shumë komente të ndryshme që Gjidi Vens ndoshta mund të zëvendësoj Donald Trump, duke patur parasysh edhe moshën 78 vjeçare të Donald Trump, pa shumë në të njëjtat pozita si Joe Biden atko, por ndoshta Trump ka edhe këtë natyrë ndisi energjike, do të jetë ndoshta më energjik deri në fund të mandatit pas 4 viteve. Mikael Valc po ashtu do të jetë në një pozicion shumë të rëndësishëm për sa i përket Shteteve të Bashkuara të Amerikës, do të jetë këshilltari Donald Trump për sigurinë kombëtare. Siguria kombëtare e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në këtë kohë, në këtë trazira gjeopolitike patjetër do të ketë vëmendjen e duhur apo edhe vëmendjen, por edhe rëndësinë që i duhet dhënë në këto kohë të vështira. 50 vjeç është Mikael Valc, po ashtu në ujrat mes 45-50 vjeç është ujrat ku ka vendosur Donald Trump të luajë me të zgjedhurit e tij, po ashtu dhe ai është një skeptik për mbështetjen për sa i përket Ukrainës, mbështetës si Trump për emigracionin ilegal, mësa duke Trump kam është munduar të zgjedhë ata persona të cilët kanë të njëjtën ideologji apo mbështesin të njëjtën ideologji të tij për sa i përket çështjeve të ndryshme. Mikael Valc ka shërbyer në gardën kombëtare, po ashtu është një kritik i aktivitetit të Kinës në Azi Paqësor dhe her pas herë është cilësuar si skifteri i Kinës dhe kjo mbetet për të parë se si do të jetë në këto raporte të vështira që do të ketë me Pekinin. Dhe her pas herë në komentet e tij të ndryshme është shprehur se Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të jenë të gatshme në çdo moment nëse do të ketë një konflikt të mundshëm gjithmonë në rajonin e Azi Paqësorit dhe padyshim që vëmendja kryesore do të jetë përballja me Kinën. Është shpallur, në fakt duhet thënë Esmeralda që Kina ka qenë një nga target apo strategjia kryesore që në presidencën e Joe Biden, nuk duhet është një vazhdimsi nga Joe Biden, nuk është se Donald Trump e risolli në vëmendje Kinën, ajo ka qenë. Dhe ndoshta në këto vitet e fundit për shkak të aktiviteteve të ndryshme në Taiwan apo përballjeve të ndryshme me Koreanë, me Japoninë, dhe kjo është një përballje të ndryshme, fronte të ndryshme të luftës kanë bërë që Kina të risillet në vëmendje nga Donald Trump. Marco Rubio, shumë i diskutuar, shumë polemika, shumë zëra, por do të ketë një nga postet më të rëndësishme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sekretar amerikan i shtetit. Pra do të zëvendësoj Blinkenin, ato që ne kemi parë herë pas here edhe të pranishëm në shumë samite të NATO-s, por do të jetë Marco Rubio, ai që do të marrë këtë post ka shumë të rëndësishëm dhe i konfirmuar mbrëmjen e djeshme nga Donald Trump. 53 vjeçari Smerala duhet thënë se ka një eksperiencë të gjatë për sa i përket politikës së jashtme, sepse ky është roli kryesor i sekretarit amerikan të shtetit, politika e jashtme. Ai ka qenë nën kryetari i Komisionit për Inteligjencën, pashtu ka qenë pjesëtar i komisionit të jashtëm brenda Senatit dhe ai është si analistë të ndryshëm kanë thënë se Marco Rubio do të paraqesë një politikë muskulare, domethënë një paraqes forcën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës përballë armiqve gjeopolitik si kundër është Kina, Irani apo edhe Kuba. Edhe pse Marco Rubio duhet thënë smala për sa i përket paradjes së tij nga Amerika Latine, por më sa duket ai do të jetë i ashpër dhe do të mbrojë interesat amerikane sekondër kanë janë shprehur pothuajse të gjithë të zgjedhurit e Trump. Ai është pro Izraelit dhe
edhe Marco Rubio Smralda duhet të thënë se është kundër ndihmës për Ukrainën. Ata janë kundër ndihmës sepse kanë mendojnë se tashmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shpenzuar goxha për ta ndihmuar Amerikën dhe ka ardhur koha që në Ukrainë të vendoset paqja, të gjendet gjuha e diplomacisë në mënyrë që Ukraina luftës të jepet fundi dhe duhet parë nëse të zgjedhjet e Trump do të arrin të vendosin paqen, nëse do të arrin të bindin Vladimir Putin, të bindin Volodymyr Zelenskin, se cila do t'jen kushtet e kësaj paqe, sepse dhe kjo duhet parë, cila do t'jen kushtet që do i vendosen në tryes të dyja palve, dhe jam e bindur që lufta në Ukrajinë të ketë një zgjidhje, të paktën, është edhe një premtim elektoral, në fakt, i presidentit Donald Trump, është shprehur që brenda 24 orëve të mia të para të mandatit, do t'i jap fund të luftës, e ndoshta, kjo do t'jetë edhe një sfidë për presidentin e ri të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Marco Rubio, një drejtues i komisioneve bipartizane, duket se ka edhe artin e kompromisit, ndoshta kjo mund të ndimoj dhe arsyet se pse e ka zgjedhur në një gar të fort duhet se në Donald Trump në një gar me Richard Grenell, me njerëzit që i ka qëndruar afër, dhe Marco Rubio nuk është se është nga ta besnikët dhe yes-menët e Donald Trump. Por e smale, si që tha dhe ju pak më parë, ndoshta ka qënë dhe kjo pika e forte Marco Rubio, sepse ka mbështetjen pothuajse të gjithve në Senat. Eksperienca e tij padyshim edhe si nënkryetari i Komisionit të Inteligjencës në Komisionin e Jashtëm të Senatit, dhe kjo e ka ndihmuar Marco Rubio që të fitoj këtë pozicion. Grenell e smale duhet thënë se ka dhe ai ka shumë skepticizëm, apo ndoshta më mund të ishte në konfliktet interesit për sa i përket çështjeve të ndryshme, dhe ndoshta Trump nuk i ka besuar këtë post, ka shumë të rëndësishëm, sepse në fund të ditës është dhe figura e Shteteve të Bashkuara të Amerikës jashtë territorit. Ne dim shumë mirë figurën e Blinkenit, çfarë ai përfaqëson, dhe do të jetë ai zëvendësuesi i Blinkenit, dhe do ta shohim ndoshta më shumë të përfshirë edhe për sa i përket çështjeve që i takojnë NATO-s apo dhe luftës në Ukrainë apo dhe zhvillimeve të ndryshme në Europë. Një rol shumë i rëndësishëm, një pozicion shumë i rëndësishëm në kabinetin e Trump do të jetë edhe Pat Hegseth, sekretari amerikan i mbrojtjes, edhe ky një z apo një figurë shumë e komentuar të paktën në minutat e fundit kur u shpall të paktën nominimi nga presidenti Donald Trump, ende nuk është zyrtare përveç Marco Rubio që e mori zyrtarisht nga Donald Trump të nominuarin, por 44 vjeçari ka marrë shumë vëmendje sepse është parë kohë të fundit, pak të në ka punuar edhe si komentator në Fox News, e ndoshta kjo ka sill shumë skepticizëm përse i përket figurës së Pat Hegseth, pra nda ju kam zidhur dy foto për ta sill në vëmëndje si komentator i Fox News, por pa haruar dhe backgroundin e ti. A i ka shërbyrë në Afganistan dhe në Irak, sepse backgroundi ti është ushtarak, ka studiuar për Marines, dhe kjo ndoshta e ka ndihmuar apo e ka ndihmuar disi edhe civilin e tij përballë Donald Trump për të fituar këtë post kaq të rëndësishëm. Donald Trump e ka përshkruar të ashpërt, të zgjuar dhe një besimtar të fortë të sloganit të tij, ta bëjmë Amerikën sërish të madhe të magës. Me pit në krye, armiqtë e Amerikës janë alert. Ushtria jon do të jetë përsëri e shkëlqyer dhe Amerika nuk do të rishet kurrë, shkroi Trump në momentin kur ka menduar se Pat Hegseth do të jetë sekretar amerikan i mbrojtjes. Shumë komente ka patur në fakt për këto personazh, por ai më sa duket edhe ai do të jetë edhe një sfidë për Pat Hegseth për të treguar që edhe ai e meriton këtë pozicion. Pa ashtu, ndoshta eksperienca e tij në Irak, në Afganistan do ta ndihmojë që të ketë edhe ai idetë e tij për sa i përket mbrojtjes së Amerikës, duhet të thënë, edhe përballë armiqve të saj. Do të vazhdojmë tek Ledi. Vetëm pak, dua të qëndroj pak tek dy figurat më kyçe, kam përshtypjen të treja, edhe Hegseth, por të politikës së jashtme dhe sigurisë. Duket se zoti Trump është kujdesur që të jenë edhe dy personalitete që ruajnë linjën republikane edhe të politikë bërjes, por edhe për të shmangur ndoshta surpriza jo të këndshme si ajo që i ndodhi në Senat. Është vërtet, Smalan, nëse do ta kujtojmë këtu, Donald Trump edhe në para 4 viteve nuk është se ka patur atë mbështetjen e fortë nga republikanët, madje shumë prej tyre edhe kanë braktisur. Dhe ndoshta Donald Trump ka mësuar edhe nga gabimet e tij të mëparshme, dhe në këtë mandat 4 vjeçar ka menduar të marr ata persona të cilët jo vetëm do ta ndihmojnë përballë republikanëve, përballë demokratëve, por edhe ata persona të cilët mendon se i ka besnik dhe që të ndihmojnë në këtë mandat 4 vjeçar. Edhe vetë
Trump, Esmeralda e ka theksuar, nuk dua të bëj gabimet e mia të 4 viteve të mëparshme. Ka patur shumë personazhe të cilët sa në momentin që Donald Trump humbi pushtetin, ata filluan të largoheshin prej tij apo të dilnin kundër, të jepnin edhe deklarata kundër tij. Dhe ndoshta kjo ka qenë edhe një nga mënyrat apo një nga zgjedhjet e presidentit të ri të Shtetit Bashkuar të Amerikës për të patur edhe mbështetjen e fortë nga republikanët, sepse ai nuk e dëshiron një tjetër goditje nga anëtarët e partisë së tij. Mirë, kalojmë tek Lidi i dytë, janë pashtu të nominuarit e tjerë, pashtu shumë të rëndësishëm dhe emra të cilët pritet t'i shohim gjatë këti mandati 4 vjeçar, por që ndoshta mund të kenë edhe role të rëndësishme. Guvernatorja e Dakotës së Jugut, Kristi Noem, pritet të jetë drejtuesja e Departamentit të Sigurisë. Noem Esmeralda është parë edhe gjatë fushatës së Donald Trump, nëse regjia do të më ndihmoj edhe me një video të Noem, kur është parë gjatë Donald Trump në fushatë duke kënduar së bashku, një mbështetëse, duke i dhënë pak gëzë, duke i dhënë pak energji fushatës së tij, është Noem, është këtu. Dhe është momenti, është videoja, është momenti kur Donald Trump përgati 40 minuta e kalon publikun vetëm të dëgjojnë muzikë dhe Noemi është ajo që e shoqëron presidentin e ri të zgjedhur të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Që është parë e Noemi gjatë fushatës e Donald Trump dhe me sa duket kjo lodhje e saj e ka arritur një shpërblim dhe ka arritur të marrë një post në kabinetin e Donald Trump. Në fakt, Noemi Esmeralda ka qenë edhe një nga kandidatet kryesore, ndoshta që mund të ishte kandidate republikanve për presidentet të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të paktën në emrat apo në nominimet e para, por sepse ajo ka të rishë vëmëndje gjatë kohës së COVID-19 për heqjen, për detyrimin për të mbajtur maska dhe u mbështet fuqishëm në atë kohë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ajo me sa duket pati për shkak të disa deklaratave për sa i përket kafshëve, me sa duket i humbi pikët përballë amerikanëve dhe përballë republikanëve. 52 vjeçaria, detyra e saj e re do të jetë të mbikëqyr Agjencitë e Migracionit, pashtu shumë të rëndësishme, një nga pikat kryesore të Donald Trump, pashtu Agjencitë e Kufirit dhe mbrojtja nga krimi kibernetik do të jenë disa nga detyrat kryesore të Kristi Noem në këtë detyrë të re që e fitoi gjatë këtij mandati 4 vjeçar. Drejtori i CIA-s, një rol shumë i rëndësishëm, një rol shumë i diskutuar, por që me sa duket John Ratcliffe i arriti t'ia dalë. Ai do të jetë i nominuari i Trump për drejtori i CIA-s, ai vjen me një background sepse ka qenë ish drejtori i zbulimit kombëtar, kështu që nuk është një person i cili nuk e njeh këtë fushë të sigurisë. 59 vjeçari, mbështetës i fortë i Trump dhe një i jashtë për sa i përket çështjeve të sigurisë, por ai është cilësuar si një luftëtar i të vërtetës dhe i ndershmërisë. Eksperiencë të gjatë në fushën e sigurisë dhe është cilësuar se për lëvizjet e tij strategjike, për forcimin e agjencive të inteligjencës gjatë mandatit të tij të dytë. Do të ketë një rol shumë të rëndësishëm, sikundër dhe ju e keni theksuar, ka shfaqur shumë polemika kjo foto e John Ratcliffe me simbolin e kombëtar të shqiptarëve, por do të ai në fakt Esmeralda ka patur një rol shumë të rëndësishëm, ka patur edhe deklarata për sa i përket Kosovës apo diasporës shqiptare dhe kjo mbetet për të parë se sa do ta ndihmojë ai komunitetin shqiptar apo faktorin shqiptar përballë atyre që e kërcënojnë. Një tjetër rol shumë i rëndësishëm në Kombet të Bashkuara do të jetë Elise Stefanik, legjvënësja nga New Yorku, e cila do të marrë rolin e ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe Trump e ka cilësuar 40 vjeçaren shumë të zgjuar, por edhe ajo me një background dikur kritike e Donald Trump, por me sa duket edhe ajo është kthyer në një mbështetje të tij në muajt e fundit, në vitet e fundit, duke arritur edhe ajo të marrë edhe këtë rol të rëndësishëm në kabinetin Trump. Një nga nominimet e para që Donald Trump dha në moment sapo mori lajmin e bukur se do të ishte presidenti i Shteteve Bashkuara të Amerikës, ishte shefja e kabinetit në shtëpinë e Barr, Suzy Wiles, e cila është personi është quajtur strategia e heshtur, sepse ka qenë ajo sipas të gjitha gjasave që ka udhëhequr fushatën e Donald Trump gjatë kësaj kohe dhe ka qenë ajo dora e heshtur, por që i ka sjell këtë sukses Donald Trump. 67 vjeçaria është cilësuar nga Donald Trump si gruaja e akullt, pashtu e falenderoi edhe në momentin në fjalimin e parë të tij, por Suzy zgjodhi të mos fliste dhe të zgjodhi heshtjen e saj, por që dhe ajo pritet të është gruaja e parë në fakt Esmeralda në historinë e Shteteve Bashkuara të Amerikës, që të shefe e kabinetit në shtëpinë e Bardh dhe pritet të shohim edhe shumë surpriza nga Suzy Wiles. Këtu është së bashku me Donald Trump kjo foto, janë duke parë një ndeshje golfi të dy së bashku kur janë kapur në këtë foto. Do të vazhdojmë tek Lidi i tretë. Pashtu janë pozicionet të tjera shumë të rëndësishme që Donald Trump i ka emëruar.
Mike Huckabee do të jetë ish guvernatori i Arkansas, do të jetë ambasador në Izrael, po ashtu ka qenë nominimi i parë i Donald Trump dhe ambasadori i parë që ka marrë këtë nominim është një partner për një kohë të gjatë i Donald Trump, luajnë së bashku golf, kështu që edhe ky një ala tjetër i afërt. Një investitor pronash është emëruar, ndërsa Steve Witkoff Esmeralda është emëruar i dërguar i në lindjen e mesme, do të jetë ai personi kryesor i cili do të merret me zhvillimet të fundit në lindjen e mesme. Mjafton kaq për të parë se ku është vëmendja e Donald Trump në këtë moment. Kanë qenë nominimet e tij të parë dhe prandaj unë kam vendosur që të sjell në vëmendje sepse ende nuk ka një të dërguar për Ballkanin, ende nuk ka një të dërguar për Ukrainën, ende nuk ka të paktën të nominuar, por për lindjen e mesme sa duket Donald Trumpi e ka mbyllur. Ta do të fillojnë punën më një herë. Sepse për shkak edhe të zhvillimeve ne kemi parë telefonatat e vazhdueshme të Netanyahut me Donald Trump dhe kjo mbetet për tu parë nëse Donald Trump do të japi edhe luftës në lindjen e mesme një zgjidhje. Elon Musk dhe Vivek Ramaswamy do të bashk drejtojnë departamentin e ri të efikasitetit të qeverisë. Është një departament i ri, duhet thënë, në kabinetin amerikan dhe me sa duket edhe dy mbështetësit, njëri mbështetës i fort, i flakt, i Donald Trump, si kundër është Elon Musk, dhe këtu është Department of Government, Departamenti i Efikasitetit, kjo do të edhe loguja të paktën që Elon Musk ka publikuar në rritin e ti social, me sa duket ka vendosur edhe të luaj me imajin e këti departamenti të rritë, sepse Smala duhet parë dhe mënyra se si këtë departament do të funksionojë. Një dhelpër, një fox duket, por një dhelpër... Se dogi me dhelpërën... Dogi, po sepse shkurtimi, ka bërë një kombinim. Një kombinim, ndoshta duhet parë me dy këndvështrime, sepse është thënë se ky departament do të sjellë shumë shkurtime për sa i përket administratës Trump, efikasiteti. Dhe kjo mbetet për tu parë nëse kjo dhelpër do të jetë aq e mirë apo do të ketë ajo atë natyrën e saj të dhelpërs që të prandaj theksova një dhelpër, dhelpëra një vetëm si dinake, kështu që ndoshta kjo ka qenë dhe loja e Elon Muskut, por kjo mbetet për tu parë. Do të jenë të dy, janë të dy personazhe shumë të pasur, miliarder, trilioner, bilioner, nuk e di se si mund t'ia them Elon Muskut, por edhe Vivek Ramaswamy Esmeralda po ashtu është një person shumë i pasur me origjinë nga India, por që me baza shumë të forta në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Agjencia sekundare teksova do të kryejë një auditim të plot financiar dhe të performancës së gjithë qeverisë federale, por kjo mbetet për tu parë sepse është një risi në kabinetin e Donald Trump. Prokurori i përgjithshëm ka qenë nominimi në orët e fundit për sa i përket zgjedhjeve të Donald Trump. Matt Gaetz pritet të jetë ligjvënës i Floridës, pritet të jetë prokurori i përgjithshëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po ashtu një figurë shumë polemizuese, një figurë që pritet të shkaktojë shumë debate brenda Shteteve të Bashkuara të Amerikës. BBC e kështë cilësuar një hakmarje të Donald Trump, por kjo mbetet për të parë, një titull i sjell nga BBC. Gaetz në fakt Esmeralda është përballur me akuzat të forta, ai është akuzuar për sjellje të pajishme seksuale, pa rregullsi për sa i përket financiar të bizneseve të tij, dhe 42 vjeçari është diplomuar për juridik, por për të do të pritet miratimi i Senatit. Nëse ai do të marrë miratimin e Senatit, atë do të jetë prokurori i përgjithshëm dhe kjo një betejë shumë e fortë për Donald Trump. Për të kaluar të Tulsi Gabbard, një ish demokrate dhe kjo një ish kritike e Donald Trump, por do të marri dhe ajo një rol shumë të rëndësishëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të jetë drejtoresh e zbulimit të kombëtar, do të jetë ajo që do të mbikëqyrë të gjitha agjensitë e inteligjencës kombëtare. Është përfaqësuese nga Hawaii, ka shërbyer në njësi mjekësore në Irak po ashtu dhe është trajnuar në Akademinë Ushtarake, ka marrë dhe ajo një titull letante për sa i përket gradave ushtarake dhe është njëjtë për qëndrimet e saj konservatore. Nëse dikur Esmeralda të paktën deri në muajin qershor ka qenë një kritikë e ashpër Donald Trump, më pas ajo ndryshoi qëndrimet dhe u bë një mbështetëse ndaj tij, ndoshta qëndrimet konservatore për sa i përket abortit, qëndrimet për sa i përket komunitetit LGBT, por edhe emigracionin, ndoshta kanë qenë këto nga tre çështjet kryesore që e kanë afruar Gabbard me Donald Trump. Por roli i saj do të jetë shumë i rëndësishëm, sidomos në këtë kohë ka shumë të trezuar.
Por kjo nuk është as gjysma e kabinetit. Gjysma e kabinetit, këtë janë pak të në emrat... Emrat që na interesojnë, do shta dhe ne më shumë në politikën e jashtme dhe të sigurisht. Dhe këta që janë bërë me dje, do të kalim dhe të kledi tjetër, unë paka shumë kam silë një përmbledhje të personave të cilat dhej më tani e kanë marë nominimin nga Donald Trump apo të pak të tjerë që janë konfirmuar, por do të pritën dhe shumë emrat të tjerë të gjithë këta me këpikpyetje janë emrat apo postet të tjera të cilat ende nuk ka një emër, shumë rëndësishëm do të jetë sekretari i tregtisë, sekretari i transportit, sekretari i energjisë, i edukimit. Këta janë pikërisht ata që do zbatojnë udhërat direkte. Edhe ato që ka premtuar në fushat elektorale, Donald Trump. Sekretari i thesarit, sekretari i ekonomisë, sekretari i brendshëm, janë ata të cilët e do të merren dhe me çështjet më të brendshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndoshta dhe ajo që intereson më shumë publikut amerikan. Kjo panoramë, kjo foto nga dalë do të plotësohet dhe në fund do të kemi edhe ata të cilët sipas Donald Trump do ta bëjnë Amerikën sërish të madhe. Por të paktën personazhet kyç, përsa i përket gjeopolitikës, përsa i përket politikës së jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, përsa i përket sigurisë, do të jenë këta personazhet të cilët ne do t'i shohim të nominuarit e Trump, do shta disa prej tyre mund të kenë edhe pak vonesa për shkak të nominimeve apo për shkak të konfirmimeve që duhet të marrin, por duhet thënë që mendoj që Donald Trump ka luajtur fort me këto figura, sepse i ka menduar të dyja anët, sikundër theksonte pak më parë qoftë mbështetjen e republikanëve, të demokratëve, por duke qenë se republikanët tashmë kanë shumicën në Kongres, por me sa duket nuk do të humbas kohë Donald Trump. Nuk do të humbas, është gati për mandatin e tij katërvjeçar. Un kam sjell shkurtimisht edhe familjen e Donald Trump, ku do t'i shohim? Ku do ta shohim familjen Trump, a do të kenë ata poste në kabinet? Dhe këto janë pak a shumë fotot. Është fotoja e realizuar në fakt në ditën e, do të shohim të video, në pas në fjalimin e parë të Donald Trump. Donald Trump Jr. është djali më i madh i Donald Trump, herë pas here kemi parë edhe shumë afër Donald Trump edhe gjatë fushatës. Ai ka luajtur një rol shumë herë më të spikatur gjatë qoftë në mandatin e parë të Donald Trump edhe gjatë fushatës. Ai është, duhet të thënë, mbështetës i fortë i J.D. Vance, është shok me zëvendës presidentin dhe ai ka mbështetur fuqishëm që J.D. Vance të marrë postin e rëndësishëm të zëvendës presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Tiffany Trump është vajza e katërt e Donald Trump, ajo ka një profil më të ulët në krahasim me fëmijët e tjerë të Donald Trump, ajo është martuar me një biznesmen me origjinë libaneze, por ajo është në pritje të fëmijës dhe nuk do të jetë shumë në vëmendje për sa i përket familjes Trump. Eric Trump Esmeralda është djali tjetër i Donald Trump, po ashtu ai është përqendruar në biznesin e familjes, është mbështetës i Eric Trump, është bashkë me Elon Musk, bashkëshortet e tij Lara Trump, edhe ai është një ka qenë të paktën në javët e fundit, në muajt e fundit të fushatës dhe ai doli mbështetës i fortë i Donald Trump edhe pse me një profil më të ulët dhe i përqendruar më shumë tek biznesi i familjes. Edhe gruaja e tij Lara Trump Esmeralda po ashtu ka marrë ajo disi vëmendjen për shkak të familjes, por edhe për shkak të pozicioneve që ka marrë më vonë gjatë sepse ka filluar të shërbejë si bashkëkryetare e Komitetit Kombëtar Republikan në fillim këtij viti. Tjetër Jared Kushner, Ivanka Trump, familja më e njohur ose vajza më e njohur e Donald Trump, Ivanka Trump Esmeralda, shumë pak e kemi parë në fakt të ekspozuar gjatë fushatës së Donald Trump. Por, me sa duket ajo, si kundër është shprehur, ka zgjedhur që të jetë disi më në rije dhe është shprehur se do të merre më shumë me familjen time, me dy djemt e saj. Jared Kushner, po ashtu personazh, edhe ai ka qenë shumë i njohur. Këtë e njohim pak më shumë, edhe gjatë 4 vjeçarit të parë të Donald Trump ka qenë më i njohur. Ka pasur një aktivitet shumë më në lindjen e mesme, duke qenë se edhe vetë është hebre. Në linjën e mesme ka patur rolin e tij, Jared Kushner po ashtu me dhe lidhjet e biznesit të forta që mund ka edhe në rajonin e Ballkanit, të paktën deri në përpara se të shpallë presidenti Donald Trump, ai është shprehur se nuk do të ketë një rol aq të fuqishëm dhe nuk do të bashkohet me administratën e re, por nuk e ka përjashtuar mundësin që të këshilloj për çështjet e jashtme përsa i përket Shteteve Bashkuara të Amerikës, duke vijuar të njëjtën linjë përpara 4 viteve. E theksova Eric Trump, Lara Trump, në fakt këtu janë në niprit, Kai Trump, mbesa e cila edhe ajo ka qenë shumë aktive përsa i përket gjatë kësaj fushate. Mbajtur një fjalim, ka mbajtur një fjalim gjyshim, është shprehur gjyshim, nuk është si të gjithë gjyshit e tjerë, na këshillon, na jep këshilla, na pyet gjithmonë ku jeni, çfarë po bëni dhe ka dhënë një tjetër imazh të
Donald Trump. Fëmijët të tjerë në fakt janë më të vegjël dhe pak më nëhije. Baron Trump Esmeralda, djali i vogël i Donald Trump, djali që ka me Melania Trump, me zonjën e parë. Tashmë është djali më i gjatë i familjes, mbi 2 metra, vazhdon shkollën për ekonomik, por ai ka tërhequr vëmendjen gjatë kësaj kohe sepse është marrë me fushatën online me rrjetet sociale të Donald Trump dhe është cilësuar si një strateg i arshëm i Shteteve Bashkuara të Amerikës përsa i përket rrjeteve sociale. Edhe Donald Trump fakt e ka falendëruar në një nga tubimet e ti, dhe duke shpërbërën ty të njojnë më shumë se sa mua, duke i dhënë ati një lloj vëmendje. Fotoja e shumë interesante e familjes, ku Elon Musk është parë së bashku me djalin e ti teknomekanikus, djali i vogël i Muskut, i cili është përfshirë në familjen, foton familjare të Donald Trump. Edhe Melania Trump, Esmeralda, në fakt e kësula në vëmendje për të theksuar se Melania Trump po ashtu ka zgjedhur që gjatë këtij mandati 4 vjeçar të Donald Trump të qëndroj më në hije. Ajo shprehu se unë do të qëndroj në Florida, do të jetë shumë pak e pranishme në Washington, në shtëpinë e bardhë, dhe do të merrem sa duket me librin e saj të sapo botuar, apo edhe me aktivitetet e ndryshme sociale, por me sa duket këtë 4 vjeçar ka zgjedhur të ketë disi profil më të ulur dhe do të kujdeset për djalin e saj, Baron Trump. Në videoja e fundit është dhe videoja e familjes për ta përmbyllur kështu familjen Trump. Këto janë momentet e para kur u shpall rezultati final i presidentit Donald Trump dhe Elon Musk që i bashkohet familjes Trump. Kjo do të jetë familja Trump që ne do të shohim në 4 videot e ardhshme, sikundër theksova me sa duket Trump do të besojë personazheve apo figurave më profesionist për sa i përket kabinetit dhe familja e tij do të jetë disi monohije, por kjo mbetet për tu parë. Donald Trump është i paparashikueshëm dhe mbetet për tu parë se si do të zhvillohet ky mandat 4 vjeçar dhe çfarë do të ndryshoj, qoftë për historinë e Shteteve Bashkuara të Amerikës apo por edhe për të gjithë botën, sepse Shtetet Bashkuara është një nga shtetet më të fuqishme, është lokomotiva, është ajo që udhëhesh botën. Tranzicioni i Smrala do ta theksoj edhe këtu, në fakt nëse Trump i shkoi në shtëpi Joe Biden për të bërë edhe tranzicionin e qetë, Donald Trump nuk e bëri një gjë të tillë, nuk i shkoi në atë kohë Joe Biden për ta uruar apo për të bërë këtë tranzicionin e qetë, por duket se ka ndryshuar. Ka ndryshuar Donald Trump. Ndoshta mosha, ndoshta eksperienca ka ndikuar pa dyshim, ka mësuar ndoshta nga gabimet dhe kjo mbetet për t'u parë. Të jetë edhe mandati fundit, kështu që ai nuk do të jetë më në politikë pas 4 viteve. Duhet të vendosë të gjithë energjitë për vendosur vulën e Donald Trump si president i suksesshëm, apo jo, i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Faleminderit shumë, Senka. Faleminderit juve. Shkëputu për një hapësirë publicitare.